Të ndërruar mich assalamu alaikum takohemi përsëri së bashku si çdo javë me emisionin logjika e të besuarit Sot do të flasim për një temë mjaft interesante me Hoxhën Studio, një temë e cila besoj do të ketë të për interes edhe për ju të dëgjohet. Me mua në studio pra shiftuar, si gjithmonë Hoxha i nderuar, Mustafa Ternishi. Selam aleikum, Hoxha. Wa aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuh, mirë se u gjetët. Hoxha, kemi të se ditën e gjykimit e njërezit do të pendojnë, por pendimi nuk të javlej. Në vjetë për gjithë, që do të thotë kjo? Në vjetë për gjithë, do të thotë kjo? Bismillah rrahman rrahim, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu, ala rasulillah, wa ba'd. Të gjitha falenderimet janë vetën për Allahun Gjelle Gjelalu, salavatet e ja adërgojmë pejgamberit Muhammed, alihi salatu wa salam, pa që edhe shpetimi Allahut qofshin për familjen e ndërshmet profetit për shokot e ti besnik dhe për gjitha ta që ndjekin rrugën e tyre, dhe i në ditën e gjukimit. Uh, Pegamberi alihi salatu wa salam, ka thënë, inna Allahe jakbelu taubet e la abdi ma lem ju gargir. Vërtet, Allahu i madhërishëm, ja pranon pendimin, ro, pendimin robit të ti, derisa nuk i ka arshpirtin fytë. Në i hadith tjetër, thot pejgamberi alihi salatu selam, Allahu i madhërishëm ja pranon pendimin robit të ti, për derisa nuk ka lindur djeli nga përëndimi. Pra, dhe më thonë, shenjët e mëdha të, të kiametit. Pra, nëse bëhet fjalë, për një njëri që nuk është në fund të kiametit, në fund të jetës saj bote, pra për para kiametit, afati fati ti është derisa i sa të vishë shpirtin në Qëfar do të thotë kjo? Kur vjen shpirtin në fyt, e, njëri u shko në gargara. Gargara do, do të thotë me i fjellë në një situatë që nuk mundet do të shpreh qartë nëse ka diçka për të shpreh. A i ndoshtë ashtë shpreh një emanet, ndoshtë një këshill, ndoshtë ashtë duke rënkuar, ndoshtë ashtë duke thënë fjellën la ilaha illallah, ti nuk e din ma. është mbë kjo është kufiri. Në momentin që ti arrin të shprehësh la ilaha illa allah ose ndonjë fjalë tjetër për shembull, do të thotë që ti jeni në gjendje të flasësh, i jeni në gjendje të shprehesh dhe jeni në gjendje të bësh diçka edhe pse jeni në momentet e fundit. Pra këto janë limite për njeriu i cili sa është i gjallë në jetën e kësaj bote. Anëse, ëh, nëse, nëse bëhet fjalë kur është afër kiametit dhe është duke bërë për shembull kiameti, patjetër që nuk ka më vlerë pastaj pendimi i tij. Çfarë do të thotë kjo? Pra, do të thotë që, që në ditën e gjykimit Për vetë faktin se e quhet dita e gjykimit, ku ti do të gjykohesh, dita e llogaris, kur ti do të japësh llogarin, dita e pra dita e fundit, që ti do të marrësh uh, uh, vendimet Allahu xhalla xhelalu për të shpërblyer ose për të dënuar, atëherë nuk ka më logjik, nuk ka më arsye që njeriu të kërkojë për diçka që ka shkuar kur Allahu i madhërishëm i dha plot raste, nuk themi do të plot, i dha mira dhe qindra mira raste në jetën e kësaj bote, në format nga më të ndryshmet që njëriu të përkujtojtë, i ka bërë kryesatë ka bërë vetë qenjen e njëriot. Ka bërë, dhe më thënë, rraset e volisme që ka quar Ramazan mas Ramazani, uh, ka quar për shemull uh, Bajram mas Bajrami, pes namazet, mënyra meditimit, mënyra e ersuetimit, logikimit e këshumë rral, uh, ka qua Allahu subhanahu e ta'ala shenja argumentet të qarta në jetën e njëriut, ato që vi në form të befasishme që bëj njëriun të këthelot, ose ato që në form të, të përgjithshme për shemull gjatë jetës njëriu fillon dhe kupton. Dhe, ose vështirësit, ose uh, me të ndryshme, sprova të ndryshme, e çliron Allahu nga sprovat, i çon sprova të tjera, kështu më rrallë, i ka çuar raste të panumër të njëriut që a i të këthelohet, të vetë djesohet, të ndëgjesohet, të kuptoj se o njëri ku jetë duke shkuar, o njëri shfarit duke bërë, o njëri jene jetën e kësaj bote, a e din do më thonë që nëse nuk pëndosh, nëse nuk thelohesh këtu, atëre do të vi një dit që është dita e gjukimit, nuk ka më vlerë, do më thonë gjukimi, kjo është paka shumë do më thonë ajo a, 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 një, një shtelim, përse njëriu atje do të pëndohet, por nuk i vlenë pëndimi, Dhe në jetën e kësaj bote për i është i lirë të pendohet përderisa ka hapësirë. Nga ana tjetër për i pendimi në ditën e gjykimit është në etapa e mm -hmm. njeriu nuk do të pendohet një herë. Njeriu do të pendohet disa herë sipas etapave dhe ecurisë së së ti, tij, ecurive po. të ndryshme në ditën e gjykimit. Po, por nëse mundeni të na përshkruani disa etapa. Për shembull, le ta fillojmë nga etapa e parë. Cila është etapa e parë? Në ditën e gjykimit. Po. Etapa e parë në ditën e gjykimit është atëherë kur njeriu do të shikoj zjarin e gjenimit të cilin e mbartin zebanit, zebanit ata me lek të posaqëm të kryuar enkas për dënimin dhe ndëshkimin e kryesave në gjinve ose njërzve në zjarin e gjenimit. Në një hadith pe i gamberit Alehi Salatu e Selam, kur të rinjallet një pastaj do të shikoj dhe më thënë punët e veta, thot, a i shikon djathas, nuk shikon gjë tjetër përveç punëve që ka vepruar, nga të mirat. Kur shikon majtas, nuk shikon gjë tjetër përveç punëve të këqia që ka punuar. Pa marë parasysh pasaj është janë më shumë të mirët apo të këqiat për momentin kjo. Do të shikoj i zjarin e gjenimit për bal ti tilka e wejhi, si kur ka, si ka ardhur në hadith. Kur të shikoj pasaj dhe atë zjarin e gjenimit, njëri ju do thot e në ku është a, ruk, a, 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 shtegu për të kaluar, ku është mi e fjallë zgjidhja, të gjenjë një zgjidhja, jo, Kom. shiko, përse ka ardhur punët e ti djathas,

një loj panorame që e bëjnë njërin të kuptoj, këtu je në një vend të një që nuk mund të lua shdo të si pas qefit tëndë, nuk mund të ecë shdo të si pas dëshirës tënde, nuk mund të do të bësh gjërat të cilat për shemull ti në jetën, jetën e botës, së dy njas, mundohet në përmjetë fëmive, në përmjetë pushtetit, në përmjetë pasuris, në përmjetë ndërmjetësimeve të miqve të ndryshme, të shokve të ndryshme, të gjithë këta nuk e egzistojnë më, sepse se cili për tyre është duke hequr, apo është duke përjetuar të njëjtë në një. kan... gjë. Një, pra e janë si të njëjta si për gjithë. Pra, si unë, si ti, si të gjithë njërzit, djathas kanë të mirat, majtas kanë të këshijat. Pse ka arë në këtë forme, për, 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 në këtë formë, për me kuptu, nuk ka pasuri. Nuk ka pushtet, nuk ka më fëmijë, nuk ka më shok, nuk ka më miq, nuk ka asgjë. Ke punuar të mira, do ja shofësh hajrin. Ke, punut shia, atere ke e, bal, e e gjenimit, të kshija, atëherë aty e kesh errën. E përball, nuk ke zjarrin e xhenimit, nuk ke sekut jam bash, nuk ke sekut të shkosh. Ky është fillimi, domethënë i pendimit të njerëzit. Pra përmendet fillimi, por pak më parë tha se ka disa etapa. Ndërkohë që jemi kurioz të dim cila pra, është etapa që vjen pas saj. Pra kemi punë të mira në në të djathtën ton, kemi punë të kshija në majën ton, xheneimin përpara, por etapa që vjen pas. Atëherë Uh, Filimish logaria, ne kemi përmendur me sa mbaj men në emision të kaluara, logaria do të filoj me logarin e kafshëve, për jo logari dhe më thonë që ato do të pytin për shfar ke bërë, sepse atë nuk ka qenë krijesa të arsueshme me logik mm -hmm. që me cilat arsuetojnë. Por, do të lahen haqit e kafshëve, nëse më banë që kemi shpegu këtë, do të lahen haqit në... e kafshëve. Dhe njëriu për momentin është duke parë, është duke parë, mm -hmm. dhe që është e kafshëve nuk zjatë shumë, 50.000 50 vjetë është maksimumi i logarise njëriut, jo për të gjithë, po për një, për disa kategori, dhe më thënë, njërzish. Kur njëriu të shikoj që kafshet pasi janë larë haqit e njëra tjetës, do të shbëhen, do të bëhen dhe, dhe nuk do të egzistojnë ma, pra nuk do të egzistojnë për një shpërblim të përhershëm, si kur njëriu, ose për një ndëshkim të përhershëm, po ashtu si, si kur njëriu, njëriu pra ta, njëra tjetërës dhe do të bëhen dhe, aty njëriu pëndohet thot ja lejteni kun të të raba, ah mirë për mu të isha dhe. Kjo është ajit, kjo është ajit i fundit që është përmendur në surën nebe, fillimi i gjuzit të tri dhe gjuzit të fundit të kurani kërimit, amet e sa alu në dirin fund. Ajit i fundit të shpikri shky, kur të shikoj një riu, që pas janë larë haqët e gjithë kafshëve me njëra tjetërën, pasaj nuk do ketë ndëshkin për hershëm për to, apo të shpërblim dhe më thënë, Ata do të bëhen dhe njëriu fillon pëndohet, ah si kur të isha dhe unë dhe, me kuptimin që më mirë të laja haqet e mija në këtë lojforme dhe të zhdukesha se sa unë të jem i përjetë në dënimin që ka përgatitur Allahu subhanu ta'ala. Allahu në rrujt nga, nga, nga dënimi zjarë i gjenimit. Pra, në këtë moment, thëtiu kjo është etapa e dytë, por Uh, nuk besoj se ka mbaruar etapat, apo duhet të ketë një edhe ndonjë etapë tjetër. Etapa e tretë është atëherë kur njeriu të shikojë veprat e veta por do të analizoj dhe mënyrën se kush apo njerëzit se cilët janë ata që e shtyn këtë njerëj, e nxitën këtë njerëj, u bën shkak që ky njerëj të devijoj. Dhe e përshkruan të gjithë te Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famëlar. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا أتديت دوت كافشوي دوار تذيتا. është habitshme, nuk thot Allahu xhelel xhelalu dorën e tij. Thot duart e vetë, pra dy duart, që do të kalojë në kafshimin nga një dorë në dorën tjetër nga mllëfi dhe sikleti i madh. Dhe do thot, ah mirë për mua që nuk ndoqa rrugën e profetit. Thot ah mirë për mua sikur mos të isha shoqëruar me filanin, sepse ai filani u bë shkak që un të humb rrugën e vërtet për të madhëruar të madhin Zot për të madhuru Allahun që më kryoj. Pas i thot Allahu gjelle gjelalu, wa ka në shejtanu lil insani khadula, dhe një shejtani do tjetë braktisës, pra do të braktisë një Është një është një është një panoramë për shembull në ditën e gjykimit, kur njeriu do të shikoj, për shembull shkaktarët e shkaktarët e vërtetë. Do të braktisë ai që ke besuar më shumë. Po. Edhe do do ta çojë mendjet pasaj te shejtani. Sepse shejtani është armiku i hapur i njeriu. Aty do të kuptojë të vërtetën. Mirë po, në përmjetë shejtanit, njëri ju do të kuptoj që nuk ka rrit do t'i bëjt do të shejtanit, as një lojt dëmi, as një lojt gjëje, sepse gjukimi është i pasër, është i drejt nga Allahu Gjele Gjelalu, kur se cili do marrë dënimin e ti, se cili do marrë në dëshkimin e ti, mirë po, është e që se nëse njerëzit do të fillojnë ti hakërrehen shejtanit malkum në ditën e gjukimit, vetë shejtanit do të thotë, inni e khafu Rabbel Alemin, vërtet unë kam frikë Allahun Zotin e botove. Do ti thotë shejtani, unë ju nxita, unë ju shtyva në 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 jetën në jetën e në jetën e kësaj në, në jetën e botës së së parë, pra, po. se ne jetojmë në këtë dynja, po zëm se jemi atë tashin në në akret. Pra, ju kam nxitur, ju kam shtyr, por zgjedhjen e bët vetë. Ishit ju ata që u bindët, sepse ti mund thojai jo. The po është për të keqin tënd. Mund thojai jo, do të ishte për të mirën tënde. Atëherë un kam çështjen time kam gjunahet, kam gjunahun tim, kam problemet, kam pro, kam problemet e mia. Do thot inni akhafu Allah rabbal alamin. Un kam frik Allahun jelle jlalu, Zotin e botëve. Që do thot, mos u hakareni dhe mos u mundoni të më vëni fajin mua, sepse un kam fajin tim, ju keni fajin tuaj, secili njeri me vullnetin e tij të lir ka zgjedhur rrugën të djathën apo të majtën, të mirën ose të keqen, besimin ose mos po, më, besimin. Në fakt e jesh, jesh bindur uh, asaj që i ka premtuar Allahut qysh, qysh në fillim, kur nuk e bind, ati dhe uh, së në më njeri unë. Uh, mirë po, uh, ju me sa po shofë, uh, i bje që njeri ju pëndohet disajer. Përse njeri ju nuk duhet pëndohet njerë, zem, u pëndu njerë, dhe vazhdojnë, po, po se... të të pëndohet disa erë sepse e shofë që janë disa etapa. Shkoj, nga një anë, du të kuptojmë që procesi i logaris në ditën e gjukimit nuk është disa orë, nuk është disa seance gjysore, nuk është 5 ditë apo një javë, apo një muaj, apo një vitë. Jo, është dhe më thënë një seancë, apo a, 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 një procedur, një proces shumë i gjatë, ku një riu do të shikoj gjithka që ka vepruar dhe ato vepre që ka haruar. Ndo ka haru dhe të ndo është ka haru dhe të këshia të gjitha do t'i dalin, të mirat për me tregu që Zotë të, të Zotë nuk hum gjë, do të shpërblesh, të këshiat të këzotë nuk hum gjë, i ke bërë, do të shikosh dhe të këshiat që, që ke bërë. Si pas etapëve të ndryshme, njëriu nëse cilin etapë ka të pikëlimin e vetë, ka të dëshpërimin e vetë. Njëri ka etapa për shëmull të, të ndryshme duke filluar nga filimi rinjallës, si që tha, ku thot e në mëfar, ku do të shkoj unë të një, nuk e se ku të shkosh, nuk thesh më në, në jetën e dynjas ku ishe, por do të piklohet dhe do të pendohet edhe kur shikoj kafshe që do të bënë dhe si që përmende, pra është një etap tjetër që nuk lidhet drejt për drejt me njëri unë, por kura i shikon këte etap, atëre do, do të pendohet, apo kjo etapa tjetër që përmende që njëri do të pendohet me pse nuk do rrugën e vërtet, pra rruga ishte aty, ishte i qartë, ato a ju të rgua arrogant, u të mendje madhë, u tregua neglizhent, i ktheu shpinën të mirës, i ktheu shpinën rrugës së Zotit, i ktheu shpinën xhamis apo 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 faltorës apo shtëpisë së Zotit, i ktheu shpinën vet Allahut xhelel xhelalu, pra u largu nga Zoti. A thua se a thua se njeriu kishte gjithçka në dorë, por kur Allahu xhelel xhelalu e merr shpirtin, aty e shikon vërtetën. Prandaj dy lemat kan thon, en nasu niyam fi idamatun tabahu. Njerëzit janë në gjumë kur vdesin zjat. Po, është Pra, në jetën e kësaj bote ti shkon edhe vjen, a më jeni gjumë nëse je neglizhent, je në gjumë nëse je pa kujdesshëm, je në gjumë nëse je gafil. Kur të vdesësh do të zgjohesh. Pra do të zgjohesh kur të kuptosh të vërtetën se sa, sa shumë punë ke lanë pa bër. Do të do të do të zgjohesh kur të kuptosh me një fjalë se nuk kam më kthim mbrapa dhe ky nuk ishte fundi yt, për ishte i yt, por ishte fillimi i përjetësisë. Dhe jeta kësaj bote vdekja çfarë është? Jeta vdekja është mbarimi i jetës o përkoshme dhe filimi i përjetësis. Pra nuk është Mbarimi i orës provimit. Nuk pa, nuk është fundi, nuk është fundi i njërjut. Hoxh, por dhe da një kemi përmendur tre etapa dhe duke si kur do në thonë se ka dhe etapat të tjera. A, a, ka, një, a ka një etap tjetër që vjen në basë saj? Po, pa tjetër. Kemi rasin kur Allah i madrishëm në të një panoram tjetër të një, nëse panoramat e, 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 e kaluara që përmendëm, bënin fjalë për pendim të brendshëm, do të kemi tani një etapë të tjetër, kur njëriu do t'i lutët Allahot Gjelle Gjelalu, por nuk do t'i lutët tani për shpëtim, nuk do t'i lutët për mëshirë, për lutet? nuk do t'i lutët për rukëzidhe, do t'i lutët që Zotit t'i sjellë për para, ata që u bën shkak për devijim dhe t'i shkelin me këmbë. Thotë Allah i madhërishëm në Kur'an, wa kale ledhina kafaru, Rabbena erin e ledhejni e dhallana min e lgjinni u insi ne gjaalhu tahta akda mina li e kuna min e lesfelin. O zoti yn, ne i trego se ku janë ata njërës prej gjinve, fal, ata njërës prej natyres njërzore, edhe ata gjind që janë natyra tjetër, e kryesave të tjera, të cilët u bën shkak për devijimin tonë, na i trego ku janë këtu për para neshë, që t'i shkeli me këmbë dhe ata t'i jenë poshtë poshnesh në dënimin. Tani nuk ka më shpëtim, pra ludu sa dush nuk ka më shpëtim. Por të pak ne do dënomi që do dënomi. Marim të tjerë me vete. Jo se të marim të tjerë me vete, no, se dhe ata no, do... kanë marrë vetë vete në tyre me vete, por no, të pak ne i trego o zotu yn, ku janë ata njërës që t'i jenë poshtë poshnesh, sepse ne bëm që bëm të këshia, por janë shkaktar ata, përveç të këshiave të tyre, janë shkaktar dhe për ne. O Zot, ne i trego se kush janë ata që ti shkelim dhe më thënë me kam. Këtu është diçka interesante. Njëriu do t'i lutët Zotit, për Zotit se pra në lutin. Zotit nuk e të regëgën se kush janë. Pse? Sepse njërzi që kanë bërë zullume janë me miliona. Nuk mund të grumullohen me fjallë të gjithë për para teje. Për ndryshe, nëse ti me të këshijat e tua, do të, do të, do të, uh, uh, kjo dëshirë do të realizohi, do të thotë me fjallë që Allah u Gjelle do të më shirante. Kër nuk e meriton më shiren, do të bëjkë të lutje, për Zotit nuk e dëgjonë do të ketë dëshirë që Zotit të ja asilë për para, për Zotit nuk ja pranon. Nga anë tjetër, do të thotë që njërzit janë të hapërdar, janë të shpërndar dhe nuk mundesh do ti të gjesh atë njëri i cili të ka bërë keqë, të ka bërë padreci dhe ti bësh ati dhe më thënë gjygjin si pas manovrave, mënyrave, formave të dynjas. Nuk është, Kur nuk eksiston policia, nuk eksiston gjukata, nuk eksiston, eksiston instancat qëtërore, atëra hajtë se po e bojnë këtë punë. po njëri u prapë është hipokrit dhe mendonë se mundet vepresin dynja. Pa, ja. Jo, është mlefi i brendshon pendimi dhe piklimi këti njëriu, që shpreson me i fjellë, okay, unë të, ja, është e vërtet që unë jam pjesë e dënimit, o zot pak të më një të rëgo, që unë t'i shkel me këmë, po jo, nuk është që si do njëriu. Në jetën në jetën e botës, dhe në jetën e kësaj dënjaje, njëriu ndoshta ka pasur mundësit bëjzullume, se ka qurë qështën polici i farë dhe asë në gjukatë fare, edhe ka bërë qështën, i ka zilë qështën vetë. Vetë gjyqësi, po. Vetë gjyqësi e këshumë rralë. Jo, në ditën e gjykimit, përderi derisa profetët vetë, përderi derisa profeti Muhammed a.s. nuk do të ketë leje të drejtë për drejt për, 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 për të bërë ndërmjecimin e njëzve, vetëm se kur t'ja japi zotit, Atëre nuk bëtë fjalë për njërëzë e tjerë, për gjënatë të tyre që Zotit tja pranoj lutjen edhe dëshirat edhe piklimet edhe pendimet që ata kanë. Dhe më thënë, është, është e pamundur përderi sa Zotit madrishëm të la aj shumë hapsira në jetën e kësaj bote për të këthyrë dhe njëriu nuk u këthyrë. Po që kjo është një pjesë mjaftë interesante, mirë po do të kemi tashmë një pauzë për të kthyer në pjesën e dytë. Të nderuar miq, do të kemi një pauzë do të kthehemi në pjesën e dytë për të vazhduar bisedën rreth kësaj teme kemi ende për të folur. Qëndroni me ne. Të mi që jemi këthyre në pjesën e dytë të emisionit dhe jemi duke folur për etapat e dëshpërimit në ditën e kiametit. E, do të flasim më gjerë me ogjë në këto minutat cilat në kanë gjellur në këtë pjesë të dytë. E, atër ogjë, Jemi tashmë ju përmendë disa etapa në pjesën e parë të këtij emisioni, mirë po më këto ta pjesa kur përpara dilte Xhernemi. Po në Xhernemo, a do të ketë e, pendim, do të ketë e, etapat dëshpërimit. Ë përpara se të shkojmë te Xhernemi, kë, mund të ketë edhe etapat të tjera. Për shembull, çështja e çështja e, e e kalimit në urinën e siratit, është një proces më vete me sa nuk kemi nuk e kemi përmendur këtë lloj procesi. Ta. Pra njerëzit do të kalojnë që të gjithë në urën e Siratit, e cila është tepër empret. e mpret. E sado që është e mpret, pun miri do të arrit të kalojë. Ata që kanë punuar tepër mirë, ka për e tyre që do ta kalojnë domethën me fluturim. Ka për e tyre shumë shpejt ka për e tyre më avash, ka për e tyre dhe më thonë, akoma më ngadal, ka për e tyre zvarë, ka për e tyre që do të binë brenda. Këto janë momente që friksohën të gjithë njërzit dhe pa tjetër që pjesë e friksimit është dhe qështja e pendimit. Njëri ju do të shpresoj dhe do të pendohet, ah, si kur në do më thonë, kisha bërë punë të mira që mos të, do më thonë, mos të kisha këtë siklet, pra edhe të mirët ndoshta mund të kenë këte, por si do mos të këshin për shamu, kërë shikojnë gjehenimin poshtë, se këshu është ndërtuar, ajo qështë pra, nga ur, nga, nga, nga fusha, ose nga toka, nga, nga vendi ku e ngrumulluar, atëre do të drejtojnë të gjithë një për një për në uren e siratit. Që dhe në ure, në si që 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 shkon uh, për sipër me katët e tij, ose uh, bie në xhenem Gjenim dhe xhenimi është me katë të poshtme. Me, me katë do të thonë të të të, poshtme. Kjo është ky është moment më i fjalë që edhe njeriu këtu do të pikllohet. Por me që pyetet për për xhenimin, pikëllimi më i madh i njeriu do të jetë brenda xhenimit, sepse dënimi tani është i prekshëm. Ai është pjesë e dënimit. Imagjinoje Zot na ruaj nga zjarri i xhenemit kur Allahu i Madhërisëm thot ë uh, i përjetshëm në zjarë gjenimit, zotë në rujtë. I përjetëshëm në zjarën e gjenimit, e do të piklojë, sepse nuk kam më shance. Edhe, si që vjen disa, për, si që disa për ajeteve kuranore, njëri do të bërtas, O, zotë në nëzirë, në nëzirë nga këtu. O, zotë nuk durem do të më. O, zotë a ka shpëtim për ne. Allahu gjele gjele thot, ikhë se u alatu ke limun. Mbyllëni, gojen dhe mos flisni ma. Nuk e meritoni. Të la shumë hapsirë në jetën e kësaj botët. Të la hapsir që të kthehesh, ti u tregove arrogant. Të la hapsir që të kthehesh, ti u tregove mendimadh. Me mendimallsinë tënde të, të furnizoj, ti prap nuk e falenderove. Ai të dha shance dhe mirësi dhe begati të ndryshme ti nuk u ktheve në në, në të Allahut xhel xhel alu. Jo vetëm kaq, por ish edhe prej atyre që e shajtë fen e Zotit. Ke shajtur vet Allahun xhel xhel alu. Mirë, po pse një prej emrave të Allahut të Madhërisëm është Es-Sabur, ai që duron tepër. Nuk thot sabir, durimtar. Jo, duron tepër. Duron krijesat kur janë arrogant, mendimdhëj. Krye neç, tregojnë llodhës së mundesh, llodhë të ligash, llodhë të këqijsh uh, kundrejt drejt për drejt me fjalë para Allahut subhanuhu Ta'ala në jetën e kësaj bote. Madje sfidojnë vetë Zotin, Zoti duron. Duron dhe madje është dhe furnizues. I furnizon ata. për një për emrave të Allahut jallahu. Ai i furnizon. Një për emrave të Allahut subhanuhu teala është El Muntakim. Mhm. Mm Allahu jallaluhu ka për t'ja dhënë dënimin, e, e intikami, el mund të qimë është hakmare si që kemi në gjunë, në gjunë shqipet këshu të drejt për drejt. Por sa Allahu u Gjele Gjilalu, nuk ka nevoj për adhurimin e kërjesave, nuk mund t'i sjellin kërjesat as dobi dhe as dëmë Allahu subhanu e ta'ala, por Allahu i madhërishëm, mas i ka duru shumë të kalon një jetë, me arrogancën dhe me mendëmësinë tënde, madje edhe të ka furnizuar brenda tyre me mendëmësive, duke të lënë shumë hapësira për të kthyer, atëherë erdhi një ditë që ti meriton dënimin dhe Allahu nuk ta fal, por të dënon. A nëse ke besu dhe ke gjunahat të ndryshme, Allahu Gjelle Gjelalu do të fal shumë për gjunafeve. Edhe nëse përkohësisht ti do të jesh pies e zjarët gjenimit, për sëri do të përfitosh amnistin kur kemi folë për shefaatin, atin, nërmjëtësimin pra, edhe do të dalë shprej aty. A nëse më arogancen më të madhe, e mohove zotin, e sfidove zotin, doje ta luftoj e zotin, si kur e luftoj, uh, si e luftoj, faraoni, që i tha Musajt, Alehi selam, atër e ti përna fletë për zotin tënë, na të rego ku është kjo zoti, zoti ytë. Thot imam të bëriu, i kishte e marvesh nga, nga Musaj a.s. që zoti Musajt ishte lartë edhe faraoni tha, ma ndërtoni një kullë të madhe që unë të hipi si për të njitëm si për kullës edhe të këdas me shi zotin e Musajt. Mendote, faraoni se zoti Musajt është krijesë. Zoti Musaid është është njëri apo Zoti i Musaid është me një fjal një idhul apo put që ata kan qendrojnë ata gjithmonë e kanë kan, adhuru. Po. Mi pa në fund fara u pendu faraoni kur vdiq. Nuk mi fjal i kanë besu Zotit që besuan benu Israilet hebrejt. Po ishte në fund. Në fund nuk e nuk e pranoi Allahu i madhërisëm pendimin sepse uh -huh. kufiri i pendimit në popujt e mëparshëm ka qenë sa nuk ka ardhur, derisa nuk ka ardhur dënimi i Allahut. Kurse nga ymeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit, pendimi është sa nuk ka ardhur shpirti në fyt. Ky është dallimi në mes. Uh, Ky pra është pra në në, në zjarrin e xhenimit, të gjithë të arrogantë të me faraonin dhe të tjerë, në mrudin dhe të tjerë, do të pikëllohen, do të pendohen, do të luten Zotit, na në nxirr për këtu, por nuk do të pranohet lutja. Hoxha, pra, pra Këtu jemi dhe më thënë tek gjenemi, mirë po përmëndet edhe gjenetin, ata të cilët do të kalojnë për në gjenet, dikush let, dikush me vështirësi, por në gjenet, a do tjetë, do tjetë këtë dukuria e pendimit, apo në gjenet nuk eksiston kjo gjë? Jo, për gjeneti, në, po të shikosh në pamet par, gjeneti bë, njëri ju mund, mund të logikoj që nuk është nevojsh me të pendosh. Mm Pse? -hmm. Ose me e fjallë të të, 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 vi keqë për diçka. Pse? Përse? Sepse ti e brenda mirësive. Madje, nga a, si shpërshkruet në disa prej transmitimeve të sakte, versioneve të hadithëve profetike, a, shumë prej tyre të cilë do të dalin nga zjarën i gjenimit, do t'i lutën Allahu Gjile Gjilalu duke i thënë, o Zot, Zotë dua vetëm që të qëndroj në derën e gjenetit, të më hapet një hapsirë të shikoj brenda, nuk du të futën brenda. Allahu Gjile Gjilalu thotë, a je i sinqert, pra ke diçka tjetër përveç kësajt? Jo, hapën dyrët e shikojnë brenda fillon lakmia e njeriu. O Zot, a ka mundësi të futem brenda? E fut Zoti brenda. Që do të thonë, është e njëjtë procedurë, pra, nuk ke gjë tjetër përveç përveç kësaj, ju nuk kam gjë. U fut brenda. Pastaj kur shikon, do të thon të tjerë të cilët shkojnë dhe vinë në mirësi të Allahut xhele xhelalu, do të thotë, O Zot, më jep edhe mua mirësi të ndryshme. Atëre i thot Allahu subhanahu teala, mendoje. Sho hapsirën se çfar, se çfar don. Edhe njeriu që është i kufizuar në aftësitë e veta, në mendimet e veta do thot duk kët hapësir kaq të madhe. I thot Allahu xhelel xhelalu, i jepini robit tim atë dhe 10 fishin e saj. 10 fishin e saj. Pra, po të shikosh me fjalë njeriu, thjesht të futet në xhenet apo të shikojë në xhenet është mirësi me vete. Por po të analizosh me vëmendje, do të ketë një lloj keq ardhe dhe një lloj pendimi dhe brenda xhenetit. Si? ja për shembull, hafizave të Kuranit, që e din Kuranin përmendesh, Allahu i Madhërisëm do t'u thotë: Lexoni ajetet kuranore edhe banesa jote do të jetë në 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 ajetin e fundit që ti do të recitosh pra sa më shumë të këndosh aq më shumë do ngjitësh lart do të pendohen njerëzit me vetë as sikur ta kisha mësur dhe un Kur'anin përmendesh. As sikur të dija pak më shumë nga Kur'ani. E njëjta gjë ndodh edhe për punët e mira. Pra, e derisa gjenetësh me kate, tet kate, nuk bëhet fjalë për një banesë të vogël, e bëhet fjalë për hapësira ja, gjigante. Po të, të, të përbëra tër. me fjalë nga hapësira, tet hapësira njëra pas tjetrës, e, si mbi sipra mbi mbi njëra tjetrën. Dhe kur dikush është në katën e 6, dikuti dikushin në në, në si fare, dikushin në katën e parë kështu më radh. Atëre, duke qenë se e, ti nuk arritet do të jesh aty ku janë ata tjerët, njeriu do të pendohet, asi kur kisha bërë më shumë punë të mira që të arrija më lartë. Pra, jo e mira është me nivellet, tani. është që e nivellet. Pra, pendim për një nivel ako më të lartë, se një jetën e kësaj bota, atë mësoja pak më shumë të kisha një, një notë më të lartë. Një notë më të mirë të meritoja, më thënë më shumë. E njëta gjohë është puna asaj. Por, që e pendimit në ditën e gjukimit në brenda gjenetit, nuk ka lidhe me pendim, kesh ardhi që sikur të kisha Keshale më shumë, po të kisha vepru më shumë, në mënyrë që të fitoja dhe më thonë më shumë hapsira dhe më shumë shpërblime në, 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 në gjenet. Hoqë, Allah të shpërblef për gjithë shka që për sotë dhe nësot. Amin edhe juve, Allah ju ndëroft. Të ndërua mi që kërë ishte emision një për ditë nësot, me folëm për etapat e të shpërimin ditë në gjukimit, sigurisht edhe pendimin në gjenem, e cili nësa duket është dhe pendimi fundit që ka një Uh, Unë ju falenderoj që më ndojqët uh, dhe ju le takim uh, javën tjetër në pot një të norë me hoxhën e ndëruar Mustafa Dernichi. Dhe ratere, e aleikum.